Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq, takojmë bashkë edhe sot. Mirë se ju u gjej. Është prende data 26 gusht 2022, siç do ditë kemi transmetuar drejt për drejt Tirana News programi fora juaj. Nga e falarë të shtumë prej orës 7 deri në orën 9, do t'jemi në pjesën e parë me titujt e gazetave dhe në pas komunikimi me ju përmes bisedave studio, por edhe mesazheve në rrjetet sociale, mbi çdo problem apo shqetësim që ju keni. Nda juftoj edhe sot bëni pjesë e misionit, dikur e orës 7:13 minuta, deri në orën 8:55 këtu në Hora News në radio 96.7 MHz, edhe në live stream në oranews.tv. Gazeta Shqiptare, titull kryesor për sot, kritikat për Luiza Gegën, Edi Rama, kam lef në rjet, ne e mbështetëm. Kryeministri u përgjigjet atyre që akuzuan për keq përdorim të kampiones atletikës, sot nuk kam më protagonist të braktisur të sportit, por ka sistem shpërblimesh për protagonistët. Për herë të parë janë dhënë shpërblime edhe për kampion Ballkanit, ndërta edhe për Luiza Gegën. Në gjeni plot në faqen 4 këtë lajm kryesor të gazetës shqiptare për botimin e kësaj premteje. Tirana do të kthehet qytetarëve, Ilir Meta, zgjedhjet e përgjithshme mbahen përpara atyre lokale. Rama figura më e errët në histori. Çështja kombëtare në rrezik, kreu i Partisë së Lirisë lajmëron padindaj autoritetit të dosjeve. Në faqen 2, Berisha konfirmon aleancën me Metën. Në sintoni të plot, kreu i Partisë Demokratike, mosbindja civile është e dhunshme, por edhe gudulicja nuk do të jetë. Takimi me strukturat në Pogradec, Rama do e ketë kohën e numëruar. Në faqen 3, vit i ri akademik, Universiteti Durrësi, dekani i shkencave mjekësore, investime në laborator Monter. Opinion nga Andi Bejtja, Shqipëria që i la presidenti Republikës, një shërbëtori shëmbullor të shtetit. Në faqen 20, opinion nga Fatos Soçoli, pse dollari kaloi euro. Në faqen 21, dëshmia hije dyshimin mbi tragjedinë në Greqi, akuzohet se e la të mbytej të bijën. Në faqen 7, fletë ministrja, kompensimi i naftës për transportin publik zgjatet deri në tetor. Në faqen 12, si të aplikoni ishte për njegurit lista me emrat e 15.000 përfituese të rinj. Në faqen 22 dhe 23, në artikulli për mbyllës, dokumentet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për Pogradecin, Beratin, Tiranën dhe Vlorën, në faqen 18 dhe 19. Tërko vjoj me gazetën Telegraf, lajmi kryesor për botimin e sotëm, ushtria e patronazhistëve, zhytu i sjellsat në borxhe. Edhe pse çmimi i ujit është më i shtrenjtë në Europë, rrogat janë më të ulta, dhe në çesma nuk vjen ujë pishëm, financat e ujësjellës kanalizimeve janë në krizë për shkak të fryrjes së punësimeve nga patronazhistë militant dhe nuk paguajnë faturat e energjisë elektrike, duke ngelur borxh të OSHE 184 milion euro. Si pasoj, më shumë shihen kollarë xhinë zyrash se sa punëtor që punojnë në terren në rrjetin e amortizuar, të cilët janë dhuratë për zhvatjen e qytetarëve kur paguajnë faturat. Plotë gjeni këtë lajm kryesor në faqen 5. Kush provokon me statujet e Stalinit e të Leninit në Tiranë në ditën e Europës për kujtimin e viktimave të totalitarizmit? Analizë nga Frank Shkreli, ish drejtori i VOAS për Euroazin. Por Shqipëria e kujtoi këtë ditë në mënyrën e vetë që e dallon nga çdo shtet tjetër ish komunist në Europë, duke shfaqur sërish të ekspozuar në borin e vilës që përdoret për pritje zyrtare të kryeministrit Rama, statuja e Stalinit dhe të Leninit,
njoftojnë një numër medjash e portale shqiptare kush janë këta qeveritarë të papërgjeshëm, pa ndjenja e pa ndërgjegje njerëzore, të pa morale, pa drejtësi për viktimat e komunizmit në Shqipëri që statuin e Stalinit e quajnë një ekspozitarti. Me Stalinin e Leninin duan të futen në Europë këta, po ambasada amerikane atje, cilave vlerat përbashkëta në këtë klasë politike 30 vjeçare pseudo-komuniste, u referohet në deklaratën e saj të fundit. Në faqen 4 e gjeni këtë lajm. Pasaportat e ardha elektorale, ka e tjetër këmban alarmi për Shqipërinë, por rrezikon një antarësimi në BE, dhënia pa kritere pasaportave problem për sigurinë. Shkrim në faqen 7. Po sot dështon vendore, kryebashkiakët e rilindjes falimentojnë 7 bashki të vendit, taksat e qytetarëve do kalojnë monopolin e qeverisë. Avokat Zaxhi Islami, sekseret e kadastrës nuk na lejojnë të hymë në banesën tonë, drejtësi dhe ndëshkim të autorve me letra fiktive. Në faqen 6 dhe 7. Politik, Damian Gjiknuri vion puna për rekonstruksionin e shkollave në vend. Kujtim Cakrani pse SPAK duhet të nisë hetim ndaj kryeministrit. Ilir Meta kanë marrë peng drejtësinë këtë radhë, do shpartallohen. Ina Zhupa, tentakulat dhe inceleratorve shtrihen në qytete si dursi në stilin tipik organizatave mafioze mbi shpitën e taksa paguesve. Në faqen 2, 3 dhe 7 i gjenin përmbledhur të shkrimin rubrikën e politikës. Plani shpopullimit din statë shtyn pa fazë zhvillimin e censusit për herë të dytë, teksa vendi po shpopullohet, në 5 mujor ikën 5.000 persona. Qeveria braktis pensionistët dhe invalidët, ndihmon me naftë urbanët, në faqen 8 dhe 9. Ditë pelegrinazhi në Tomor, shënohet fundi i pelegrinazhit të shenjtë 5 ditor në malin e Tomorit me stingujve të muzikës popullore dhe zërave të mira besimtarve dhe Edmund Brahimaj, ne bektashin që kemi divizën tonë, pa dhe nuk kafe, kemi qenë dhe jemi gjithmonë në krahun e së mirës. Mozaik dhe aktualitet, ndritje dhe akuzave për spionazh në ish uzinën e armëve në Gramsh, hynë fuqi ligji i ri, ja që ndodhë nëse nuk paguani gjobat e makinave, në faqen 9 dhe 11. Oligarkët masakrojnë natyrën, privatizohet edhe gjiri i kalit në Dhërmi. Roland Beko shqetësohet për gështenjën e lullit. Zbulohet ortakëria e nipit me lefterin. Opinion dhe koment, Beogradit përmbahet. Shkrimet që ma lamen faqen 11, në shtator që vëri teknike nga gjithë uvin në faqen 3. Këshin titit e gazetave, në kërë shojmë lajmet në portalin oranjus.tv, me lajmet fillimisht nga vendi. Meta i sigurim si Gendjana Sula, kemi pasur dyshimet tona, verifikuam arkivën e komisioneve Mezini dhe Bezhani. Ndosje dhe i sigurimit, Gendjana Sula përvoa dy partit kryesore si kanë sjell kandidatët për verifikim. Malakastër, si nisi sheri Babe Birë në borin e shtëpis që përfundoj me vrasjen e 73 vjeçarit, u sulmua me armë zjarri në Shkodër, u zbulohet emri i të riut, precedenti në 2016. Detaje, zulmi me armë në Shkodër ndaj Audit u qëllua me pistolet. Erlon Malakastër, djali vret me sende të forta baban, përfshirë nga zjarri banesa në Shkodër, zjarri fiksit në luftë me flakët. Përvoja 19 vjeçare nuk vlen, presidenca shkarkon Robert Schwartz, kujtohet se nuk ka njësuar diplomën amerikane.
Erdhi 6 orë me vonesë tragedi linjës Vlorë Brindisi, lë jashtë autobusët e pasagjerëve. E të tjera shkrimer, Vis Martina ju filmua për herë të fundit në Tiranë, Zogu Zi, humbi çdo kontakt. I ke të rinjve, askush po shqetëso, qeveria smer politika, shteti është kapur nga kriminalet. Këto dhe tjera gjeni rubrikën e lajmeve nga vendi, ndërkohë shohim rajonin dhe disa prej lajmeve aty. Rënë në Kosovë, 4 vjeçari humbjetën pasi bie në pus. Escobar, pas takimit me Vučić, ishte i vështirë, por do të vazhdoj. NATO shkon në shtëpi grafiti në gjuhën serbe angleze kundër aleancës në Mitrovicën e Veriut. Zdo ketë as barikada dhe as luft, Lajçak dhe Escobar në Mitrovicën e Veriut. Vriten dy polic bulgar nga një autobus që transportonte emigrant. Shea, NATO ja garanton sigurin në Kosovë, jo Beogradi. Vučić kundërshton para lajmërim në Kforit se nuk do të lejoj barikada. Merrin urdhra nga tutorja grek, greke më arrestohet 3000 turist shqiptar që vidin biznese në Greqi, këto dhe të tjera. I gjeni në rubrikën lajmeve nga rajoni, shohim edhe zhvillimet e botës. Forcat amerikane vrasin 4 luftëtar pro-iranian në Siri. Përpërqimin seksual në Spanjë, vetëm po të thotë po me ligjin e ri. Erdogan kërcënon sërish Greqinë, mund të vim papritur një natë. E moshuara godet me shuplak një stewardes pse i mori pijen alkoholike, më pas urinon ndenset e avionit. Pini ose mbyteni, loja zyrtare e pijes në Shtetet e Bashkuara. Miliona kinezë presin në radhë për të bërë testin COVID në mes të nxehtësisë ekstrem. Putin në shkruan dekretin për të rritur numrin e forcave ushtarake ruse. Ndërkohë, në pjesë të lajmeve kryesore kemi edhe Markur pranon që hasi vështirësi bëri disa gabime. Freja Marku i pandalshëm fiton ndaj meksikanit me vendim unanim. Tjetër lajm i mirë për sportin shqiptar. Ndërkohë këto ishin titujt e gazetave dhe të faqes tonë të webit oranews.tv në këtë pjesë të parë të programit dhe kthehemi në studio për të vjuar emisionin me telefonatat dhe bashkëbisedimin e përditshëm me ju përmes dy numrave të kontakti 04-2344-720-069-670-24 ora 7:13 minuta. Kjo është pjesa e parë e programit. Në të orë të mëngjesit ju ftoj të bëni pjesë edhe për këtë të premte të datës 26 gusht 2022 në dy numra që i keni të afishuar në të djathtë ekraneve tuaja, sikur të mbani pjesë edhe përmes mesazheve në rrjetet sociale në Facebook dhe në Instagram, profilet e mia. Lodi Karaj, mund shkruani aty për çdo shqetësim apo problem që keni. Si çdo ditë unë jam këtu me Nertili. Po, ju përshëndet shumë edhe Nertili për këtë ditë të sotme dhe përshëndesin telefonatën kështu. Alo, përshëndetje. Okay. Po. Klodi. Po. Për kompletimin e energjisë elektrike të që me pyet. Urdron. Kur bashkëshorti është në kemp, unë e përfitoj kompletimin? Jo, zonj. Sa? E para duhet jetë në emër tuaj njërë. Më kupton? Duhet jetë në emër tuaj kontrata energjisë elektrike. E bashkëshortit. Po tani e përfiton tia, po bashkëshortit, se mora vesh pyetjen. E përfitojmë kompensimin e energjisë elektrike? Duhet aplikoj bashkëshorti, zonj. E përfiton? Duhet aplikoj bashkëshorti, zonj. Po. E kupton se nuk e di pastaj, ëh, duhet të di dhe kushtet e tjera, të cilat i vlerëson komisioni posaçëm, por në kushtet që jet duhet aplikoj bashkëshorti juaj, meqense edhe kontrata e energjisë elektrike është në emër tij. Po. Okej. Okay? Po, faleminderit. Faleminderit juve. 04-2344-720-069-670-24 Qfar ka nërti? Hmm? Sa ka zanadit? Gjitha do t'i dish. 7-15, alo, përshëndetje. Alo?
Është larguar. Okej. Okay. Mirë, ditën e djeshme u prit me pak interes. Dalja e numrit 2 të qeverisë për sa i përket edhe vendimeve që ishin marrë ditën e djeshme, megjithatë nuk pati asgjë të re. Për sa i përket asaj që është folur prej kohësh dhe që lidhet me paketën e dytë të rezistencës. Megjithatë, një tjetër lajm i mirë është për ata të transportit publik, të cilët do të vijojnë që të përfitojnë kompensim të karburantit deri në muajin tetor, dhe ky është lajm shumë i rëndësishëm pa diskutim për ta ndarë për ata që përfitojnë nga kjo gjë. Megjithatë, nuk u tha asgjë konkrete për kategoritë e invalidëve dhe pensionistëve, të cilët kanë përfituar vetëm një paketë gjatë muajit prill, maj dhe qershor, ndoshta në ditën e vazhdim ose nga fillimi i muajit do të ketë diçka konkrete për këtë nismë. Shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, shëndet. Urdhro, shëndet kesh. Kam një problem, po kam gruan pa punë, për shembull, nuk ka vite punë, kam ushë moshën, ai takon jo ajo. Kam nuk ka vite, po ka vite the. E nuk ka vite punë, se ka qenë sfumur me. Jo, i dashur. Pensioni përfitojnë, pension pleqërie përfitojnë vetëm ata të cilët burra apo grua, të cilët kanë më jo më pak se sa 15 vite. Më kupton i dashur? Faleminderit deri shumë. Okej. Okay. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Urdhro. Jam një zonjë nga Durrësi që kam ardhur nga Tirana, nga Italia me pushime, tek mamaja ime, tek lagja 10, pranë kopshtit 1 qershori. Dhe ku është problem, ka plasur këto ujrat e veza, puseta, pa. Edhe nuk kalojmë dot, se është mbushur këtu, plot, jam nuk në kopshi që vinde dhe kalamajt, nuk rrje dot në shpi. Pse? Nga që ka plasur pusetat. Ka plasur një puset këtu, edhe nuk kalojmë dot njerëzit. Është problem që vazhdon dër vita, apo përsëritet her pas here? Kjo përsëritet herë pas here gjithmonë, tani që rashiu këtu është bërë një katastrofë, nuk rrihet dot, nuk dalim dot për jashtë nga shtëpia. Nuk e di mase na ndihmoni që të vinë në cilën zonë? Lagja 11, tak pranë kopshtit 1 qershori. 1 qershori. Po, neve na mami timi kishte hyrë edhe ujti brenda në banjë. Aq shumë pislik se nuk i kanë pastuar, si duket nuk kanë bërë asgjë. E kuptova. Ok, po e mbajmë shënim. Faleminderit shumë, dashur. Dhe pushime të mbarë, me gjithë se keni ardhur nga Italia. Mirë, alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjesi. Nuk fletë, e mbyllim. Në pritje telefonatëve të tjera në 04-2344-720-06-19. 670-24 në këtë pjesë të parë të emisioni, 7-18 minuta. Audio më duket super sot. Apo me ato po merresh? Okej. Okay. Mos e ndryshom, shkruaj edhe të tjerët që do vinë nëse ke ndonjë ditë që s'ke mos i dvish. Një manual për dorimin e tij. Alo, përshëndetje. Si? A, ishte një personi. Oh, ok. Mirë. Ok. Shumë mesazhe. E tham pra që nuk u dha, nuk u publikua, madje po e ndiqja me shumë interes për deklaratën e ditës së djeshme, megjithatë nuk u tha gjë në këtë drejtim. Por besoj, sepse fondi është miratuar dhe nuk besoj që është i gjithë për mbështetjen e transportit publik, pra do të ketë një lloj racionalizimi të fondit për 12 miliard lekësh. Telefonata, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhroni. Dëgjoj, ju mora dje, ajo zonja nga Durrësi, shkum ke bashkia dhe mund të ju pritëm më zinte televizori. Nuk erdhi dhe aty për na përsodhën si për herë.
Jam e zonja ke pa, që thash jam aty ke pallati ke vilajt e 17. Po, ka ik firma. Edhe, s'po bëni do dokumentet? Jo, dokumentet biro. Ma kujto për? Neve në ka lan firma për gjys e ka dorzu. Kemi 4 mujtë kina mor lekët, shkum dhe atje, në përsollis si për her, edhe asë gjë tjetër. Shkum thamneve po lekët, e ka dorzu firma, tha smeni mor lekësa. Ajo, hajde shifti, ju pritëm dhe... Atere, zonjë, edhe njerë, lekë për qëfar? Bonusin, në ka ndërprej. A, për bonusin? Po, që lidhje ka firma me? Se firma e ka dorzu. Palati, atere, palati është edhe njëherë. Një moment. Firma ka dorëzuar palati pa mbaruar, po thoni ju, dhe ju sfuteni dot. Po çfarë punimesh nuk janë bërë? Elektrikun ke shkallët jo, dritarët ke shkallët një po një jo. Plerat kanë ardhur kat i par. Ato garazhet janë mbushur me ujë se tubët nuk i kanë vendosur. Po mirë, kush e ka bashkia e ka marrë dorëzim palatin? Po s'po dim pra shkum dje ke bashkia, mora dje juve në telefon, që të bisedonit të njërni dhe të gjithë dursakët. Po pra po, e kuptova. Aty edhe ju, ju nuk erdhët, po, ju pritëm shkum. Jo, unë nuk ta, zonjë, atere, një, jo, më të gjë pak, më të gjë, zonjë tani, se, që, se dalim keq kështu në opinion, unë nuk thash do vide se erdhëm, apo jo? A, më falë. A pra? Që t'jemi qartë me këtë gjë. Pallati ku ndodhe tani, se nuk është të thënë që të vim aty, se, se dhe pyesi me, me telefon, më kupton? Pallati Kevi. Një moment. 17 pallati Kevi. Se që di e madhe si mund t'jetë marrë një, një pallat të dorëzimen dhe pa... Se di fare. Pa mbaruar. Pa mbaru, pra si e kanë marrë. Si e kanë marrë. S'po t'ku... La... Nuk po kuptohemi fare. Një sekundë, zoj. Lagje 17, dhe? Po. Pallati Kevi. Dhe, dhe ju ja u kanë hequr bonusin me këtë? Po, më katë shkum dje. Mm-hmm. Atje na përsollën si përse dhe për herë së zim gjoj që është dorëzu. Shkum, tham neve po lekët, pa me... Ju e, ke, ju e keni parë ndërtesën nga bronda, palati, hyrjet, po themi, apartamentet. Po, me se ne edhe, ndëgjo, neve edhe kina hymë rejnë atje se 100 shpije kanë vjellur. Edhe i... Po, qëfar vjedhin aty? Qëfar vjedhin? Vjedhin plaçkat e shpis, vjedhin dhe telat, elektrikot. Atere, edhe njërë, zonjë. Kina zonj. Lemëru dhe policin, më dëgjo pak, policia ka posë. Tani është palat që ndërtua nga e para, po qëfar? Jo, jo, palati është ndërtu. E latër meti, po. Edhe erdhi firma. Edhe njërë, nuk u shemb. U shemb. Po he pra ma thuj, po qëfar vjedhin aty kur s'ka tela energjie, zonë, ju thoni që s'kam bërë këtë, qëfar vjedhin njërzit aty? Se kuptoj. Telat elektriku, telat elektriku. Po ju, thon, te... po ju thoni s'kam bërë instalime? Dhe gjo. Ha. Telat elektriku të ajo shemb si mur, nuk është shemb si palat. Po mi instalimet kanë qenë ekzistuese pastaj, qëfar instalimesh? Zonë, qëfar probleme, qëfar problemi ka, do më thonë, hyrje që nuk futeni dot ju tani? Po, fyre që këtë jemi neve nuk, nuk e kanë lopë padritare. Shkallët. Plerat firma si ka heqë. Shkallët, pa... Cilë, o zonjë, apartamenti bronda, qëfar... Qëfar problemi ka? Êshtë i banueshëm, tani? Ta shi, është i banueshëm, për s'kanë vu dritarët e shkallëve. Po, që ti... Kanë heqë plerat. Po, mi më zonjë, gjëtë tjetë, më po thema... Ka vu instalimet e... e koridorve. Apartamenti bronda, zonjë, si është? Apartamenti mrenë, pra hajde shikoni si është për faqet zezë. Po si, pra si, ma thuaj, zonjë, se kjo ka rëndësi, sepse ka një gjë, më shiko, më dëgjo, për të përshpejtuar procedurën e futjes së qytetarëve brenda në apartamente, ndoshta lihen disa gjëra mangët dhe ato bëhen gjatë kohës, pra ju banoni aty, ndërkohë do vendosen dritaret e kësaj. Po, po pyes për apartamentin, lëre pjesën tjetër. Në çfarë kushte është apartamenti? Kushte jo të mira. Bronda, çfarë për shembull, çfarë mungon? Sa mungon, ke katët e para nuk i kanë vënë dyrat. O zonjë, te apartamenti jot. Nuk jetojnë familjet, nuk kanë hyse se kanë rrugë. Gjithë mirat e dashur, nuk mundem tani. Unë bëj pyetje konkrete në apartamentin tënd. S'ka ç'të duhet me të tjerë, sepse kur të hiqet bonusi, i qeras, ti do mendosh për vete pastaj dhe do thuash që çfarë problemi ka me apartamentin tim dhe nëse është në rregull shko futu. Të tjerët pasaj do të bëhen. Në gjithë e si. Shkojme e telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Alo. Shëndetje. Ullin i pak zëri televizorit, ju lutem. Po, jam një dëgjuse nga... Një sekundë. Jam një dëgjuse nga Thierry. Jam një dëgjuse nga Thierry. Do të bësh një analizë të ne në shtetë, nuk e bënd dot. E dim, zënjë, e dim. Nuk e bënd dot, ne jemi pensionistë. Nuk e bëjmë dot të kamar privati sa ishte shtetë shkoni me e birë.
Tani që ka marë privati, rote di rama që na e beri të ndel, ne unë 7.000 lek pension marë, 100.000 lek i marë i lache, qa është këtë shmenduri, marin leke dhe se le, nuk ben analiza, vetet e doktoresha, thot ajo, më le 5 minuta, 2 minuta, thot për të regjistruar që janë ato se s'marë veshëm ati. E, qanë, qanë. Në sistem. Qa është këtë shmenduri rebir, në ndimoni të lutem. E dim, zaj, kemi për cilë problemi ju të gjdo dit, po ashtu, po... Nuk e di se... Unë po bëjt sa që ka marë, po që... E o s'po thëmë, se kam ju personalisht, jo e kam, e themi, ju njerëzit. E, mirë, rosh. Përshëndesit, Dashur, falemderit dhe juve. Ditë mbaro, ora 7:26 minuta, nëse kemi shkurtimin që një telefonat të fundit, në 04-2344-720, 069-670-24, me të përfundim të pjesës së parë të programit. Ora juaj për këtë prendet të datës 26. Po, telefonat dhe mëgjesi. E fundit për këtë pjesë të parë. Alo, përshëndetje. Alo? Flisë një lutëm se s'kemi kohë, alo? Edhe njëherë, alo, përshëndetje. Ah, okej, okay, mirë pra, me qënë se nuk flet, ne do të bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare për të rikthyer pas pak në pjesën e dytë. Plasim për ujin. Ujin e pishëm, të shëndetshëm, të mirë, të pastër, të kulluar me më pak para, është shumë e rëndësishme, ose ndonjëherë themi në fund, por tani mos bëmi kështu si. Është e rëndësishme edhe kjo gjë, sidomos në kohët që jetojmë. Dhe të gjithë element pozitiv që sapo përmendëm përmbledhen në një emër të vetëm, Ecosoft, profesionistët e vërtet të ujit. Pajisja Ecosoft, mrekulli bërëse, po themi në çështjen e ujit pishëm që vjen në kushte normale në çezmat tona, por që për fat keq nuk konsumohet. E kthen në 100% të pastër dhe të konsumueshëm. Ndaj nuk duhet mungoj Ecosoft në shtëpinë tuaj, do të keni më shumë qetësi, do të keni siguri për shëndetin tuaj dhe në fund të muajit pak më shumë lek, me vetëm 13.900 lek në vit. E theksoj në vit, mund ta paguani në forma të ndryshme si do doni ose një herë ose me këste, pra është në varësi të mundësisë që ju keni. Por nëse i shumëzoni shpenzimet ditore me 365 ditë, do të shikoni që paguani shumë herë më shumë sot. Me ujin që blini në supermarket apo në dyqanet e lagjeve dhe okay, se po paguani, por s'keni siguri dhe garanci. Ndërsa Ecosoft i ofron të gjitha këto. Telefononi në 067-20-20-504 dhe për gjitha të tjera të më pas mendon vet kompania. Faleminderit Ecosoft, ne i rikthemi telefonatave në 069-670-24 dhe 04-2344-720. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Mund të lidhem me këtë gazetar, ju lutem? Klodia, më zonj, flisni. Ofrojmë pa. Klodia, më urdhoni. Përshëndetje. Jam një që... Ulja zërin televizorit, zonj. Ulja zërin televizorit. Një minutë, lutem. E, një minutë shumë, e dashur. Përshëndetje, më një mëngjes. Përshëndetje. Jam një zonë nga Peshkopia. Ma përkajet familjare, të pjeshme. Tani kom bushë në 60. Si mund të ndimoni? Për që fa të ndimojnë? Marë pension pjeshëm familjar. Po? Dhe si mund, më kanë thonë masë 60 dhe të marë plotë. Si mund të ndimoni ju, ju lutëm? Po si ndimojmë ne, zonjë, shkoni të sigurime shoqërore dhe pyesni ati. Shumë faleminderit. Asgjë, të lutem. Ora 7:32 minuta, në pritje telefonatës tjetër, alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo? Fake? Alo, mirëmëngjesi. Okej, okay, bie edhe një herë dhe kështu thuj. Alo, përshëndetje, këtë herë jo. Ulëri zërin e televizorit, ju lutem. Klodi. Po, Klodi jam, po ulja zërin televizorit, lutem. E që në Klodish. Ulja zërin e televizorit, po. Ulja zërin televizorit. Po, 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 po. Po. Shkemi, Klodi. Mirë. Po, Klodi. Urdhëro. Po, me pyti kisha unë. Bëje. Shpërbime të të rëbideshin. Po, vendosh.
Jo, akoma, është botuar fletore zyrtare shuma që do të përdoret. Por por jo ende. Ende. Por besoj në shtator, ë? Po. Edhe pak ditë. Po, edhe ti shoqi i shoqë Klodi. Po. Kam dalë pension 2009. Mhm. Dhe 15 prill kam qenë punë policë private, fjalë 2009. Po. 15 maj kam ka fundetë për pension para kohës. Po. Sori, 97.700. Po. 39 vite punë dhe 6 muaj. Po. 2009, 2010, 2011, o gajtë me fjallë, diska 5.000 lekë në 2009, 2010, 2011, jo gazi, jo ujtë, këtë një ujtë me fjallë, ata që unë 2.120.000 lekë. Po. Je i pak nashur prapë. Ura pa, tu i 6 muajt, se që dole, ai pensioni. Po. Mare 1.200.000, i shkova, dhe, që si kërime që qërora atash, o zëtëritësh, unë 6 muajt kam, për i qenë 6.700 bashkë i fjallë, kam 1.200.000, da bashkë para një dhe apës e një halën të. Oj, pa të shumë shumë të shumë, që bëhët? E arruha, këte e para tuje, thë. Nese i mara, 2012 më fjallë, mi hoqën kam këtë, 30 mërësa, 30 marë, ma për të shumë, që së unë një që jini vete, më së një vete. Teso, a këse u dosë një herë, këse u dyë, këse u tri, ndoni, në më 98.800. Po. Mi hoqin gjitha, me drita, me të nësë që Ungaritën, me gjithë i hoqin komplet. E, kuptova. Indëruar, bëj një letër me shkrim dhe dërgojët e sigurime shoqërore, dakord? Ok, faleminderit shumë për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Të shqetësoj. Jo, më thuaj. Kam një vëmë shtëpi dhe kam hedhur themele. Po? Toka në bazë të ligjit tani 20-20 si ka dalë ky ligji. Aha. A bjerët? Si? E kujtë është toka? Toka është pjesa ime, dhe më që kam hedhur themele. Pos... Po pra po, po e keme certifikat, si blie? Jo në certifikat, në zaptim që dhe... Po do shkosh në kadastrë? Po vajta kadastrë, asë japi përgjit. Qëfar thanë? Po nuk më folën fare, s'ka njeri këtu, thë. Njerë nga ka. E këptoj, po duhet aplikoni online i dashur për atë gjë, për pronën. Po leje në ndërtimit e ke marë? Jam bërë që shpetë, më këptonë. E kuptova. Po duhet bësh aplikim. Dakor, e kuptova, s'ka gjë. Po duhet bësh aplikim online ndërruar. Sepse ato shtëpit janë aty janë bërë me certifikat të pronësie. E marr vesh. Sepse unë kam në një parcelë me aty edhe. Po pra, po duhet bësh për pjesën e tokës. E qartë. Për pjesën e tokës aplikim online te Jellbeni ndërruar. Të bëj aplikimin online. Po, te Jellbeni. Dokumentin. Jo, te dokumentin vjen përgjigje, ë? Kurse tek rubrika pasurje paluajshme, aty po aty të dalin aplikimet specifike për çfarë aty gjeje cili nga ata është përkatësi, dakor? Shumë gratë. Ndiniente. Drejtor Denisit, përshëndesim. Alo, përshëndetje, telefonata. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Me Klodin, a? Klodi jam. Vetëm ulë pa zëri i televizorit ose të radios, të lutem, ulë pak. Nga mati, faleminderit. Si? Ke një mision tepër të drejtë. Faleminderit. Tani ka drejta që me 70.000 lekë pension së shtu, 70.000 lekë, ha? Po. U kam punuar më së 20 vjetë, se pensionin që marë mund të jetoj. Oke. Okay. Do jam rrasë, sepse me mbjenin të nuk kam shokë të ngushtë, që nga manti, që nga kruja. Po edhe? Po tani nuk e ka fajna i që mërë pak pension, e ka fajnë shteti që nuk i shef to për ti bërë të barabarta. Po pëse kush po vëfaj? Po s'po vëfaj kush atyre që kam pak, apo jo? Po tani a i nuk t'i ndjeki, nuk rrotë, në Shqipëri pakën 500 lek treja në ditë. A është pak më?
Patër është e 100 lek të reja, ke përshysht. Që do më thënë, 100 lek të reja është... Ska faj, e do e së buk thap. Po kush e bëri me faj, që thua ska faj? Ta një do të morin atë pensionin, për në basë rogës, më falin. Po. Ja për më komend të ty, respekt. Po në basë rogës i ka pasmorë të i ka dalë pensionin. Unë sot jam shumë i knaqër, sepse në marë gjysme dhe rogës. Po, shumë mirë. Jam rahatu të një, po, edhe në bashkotja me sa lek. Po mirë, shumë. Jetohet me 10.000 lek pension në mujtë. Po kush e tha që jetohet? Unë thash nuk jetohet, shumë një shtetit u të shovi këtë. Po pa tjetër, po normale, ajo është kryesorja. Po da, u bërë, su bërë, kur dhe bëhet. E, kuptova. Mi ndërruar, falenderoj shumë. Okej, okay. Ti në më pësir atyre që janë pa knaqër atyre, me qënë se ju jeni të knaqër me pensionin dhe më vjen mirë. Telefonata tjetër, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Mirë se erdhët. Kishim shqetësim këtu si për 24-ës, kështë rëfrëtullim që... E, dim, jo më larkë se para një jave kemi bërë kronika ti. E shukë për rrugën, ne? Për rrugën, kjo është skandal. E be, be hapën kanalin që futën tubët... E dim shumë mirë, dashur, ja, po ta kërkoj tani të e gjej dhe e transmetoj prapë, para një jave kemi transmetuar si problem. Ma kupton, shpresoj që të zgjidhet sa më shpejt, e di, edhe ndonjëherë që mbi rrugë andaj është goxha keq. Jo keq, po shumë keq, më thënë. E di. Bashkia me fjalë që i ka dhënë lejen që hapën kanalin, nuk kontrollon pastaj këto, mbyllën kanala, su mbylla. Ne jemi taksa pagues të gjithë. Po, normal. Faleminderit. Faleminderit juve, asgjë të lutem. Ora është 7:39 minuta, në pritje telefonatave tuaja përmes dy numrave të kontaktit në 04-2344-720 e 069 670-24. Ka telefon linj? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po. Të urojë për emisionin. Shumë faleminderit. Jam i kryetar nga Beradi. Po. Dhe pare një viti të kam marrë në telefon për një emision për një rrugë të quajtur linjës. Rrëfja 1 kilometrë rrugë. Po mundët në moshu të shetësoni. Ku? Një do t'një kronika, nuk e di për një... Ku? Ku është rruga? Kodës Resipu me qëhet... Si qëhet? Ullinjas qëhet si zonë. Ullinjas? Ullinjas, po. Ku? Berat. A, në Berat. Në Berat. Sa largë nga Berati? Në Berati ishte shumë në vijaj rore. Jo, në vijë toksore. Në është asfalti shtruar deri në afërsit për 1 kilometrë ca rrugë bëhet fjallë. Për a që? Një fshati të një nga zodi. Po për 1 kilometrë sigur... Po pra. Oke. Okay. Mirë dashur, faleminderit. Ullinjas. Po pra. Kire i fshat. Të merë, për 1 kilometrë rrugë. Mirë, faleminderit shumë interruar. Shko me tjetër telefonuës. Alo, për shëndetje. Është larguar. Unë isme shumë buje. Mirë, presim telefonat tjetër në numër që i keni të afishuar në të djathë e ekraneve tua, ja. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Double ring. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do të thash pak me Klodin. Klodi jam. Klodi, faleminderit. Mirëmëngjes. Do të bëj një pyetje Klodi për këto ndihma për krahet që janë këto të sigurimit shoqëror. Jam një invalid. Po. Po kupton edhe ajo gazeta Panorama gjithmonë ato. Do të di, përfitojmë të 30.000 lekë se janë pa unë nuk e invalid. Pse se përfitojnë? Invalidët po përfitojnë. Po invalidët çfarë Klodi nuk e di pse. Për arsye ose duhet ta kenë thënë atje pse? Ndoshta kam edhe vajzë në punë apo? Po. Jo ndoshta, por po. Nuk e përfitoj. Jo i dashur. Shumë faleminderit kjo. Faleminderit dhe juve. 7:42 minuta, çdo gjë që publikohet në mediat, për këtë them me shumë siguri, ka një lajm aty, sidomos për çështje të tilla. Ndaj duhet lexuar me kujdes për të parë nëse e gjeni veten aty apo jo. Telefonata, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Klodi. Urdhro. Nga Patosi telefonoj. Aha. Në hyrjet Patosit e rajonit policisë është bërë një trotuar para një 10 vjetë apo më shumë. Mirë apo keq, po kalonin njerëzit në kem këshu e rrëdhë. Po tani çfarë ka ndodhur?
kam bërë një kanal aty, kam bërë një kështrin, një linjë të bacioni këshu, po ishte gjuna, vetë mënyra se si u punua, qa ishin ato plakat e trotuarit, i morën me skrep, i fundosën në dhejet e këmën, e kanë bërë ati e balë, këshu, gjera këshu, nuk kalon do të me kemë e shtupi botës. Po mirë, që është duke rregulluar, që pa po bëhet? Po asgjë ka lënë ashtu, e këmën, e ka lënë ashtu, e ka një kërë, është gjuna, 10 metrot të rajoni policisë, dërgoni një gazetar, ta këtë ta shikoj, ta filmoj, se si punohet. Në Fier? Në Patos, në Patos. Në Patos, më the. Po mos do të thotë po mënyra se si u punua po them ato pllakat, se pllakat e të trotuarit hiqen e vendosen prapë, ata i morën me skrep dhe i fundosën prapë brenda atë vendi gjuna i masë. Të kuptoj. Të kuptoj. Është gjuna, nuk i kanë lekët e tyre ndaj punojnë ashtu atë po. Nëse. Është qartë. Faleminderit shumë i dashur për raportimin. Shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kush? Urdhron. Kush jeni ju që morët? Klodia Murdo. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje. Dëgjo. Okej. Okay. Jam një moshatar 63 vjeç. Mos e zgjesh shumë, po moshatar thotë 63 vjeç moshatar. Tani. Po tash 80 e lart janë moshatar, moshatar. Dëgjo. Po. Problemi për kompensimin e dritave. Si? Për kompensimin e dritave. Po. Duhet të aplikoni. Pension. Po, e aplikuam, po. Thonë që nuk të takon. Arsyeja, se japi dhe shpjegimet. E, arsyeja është që duhet të dalë të përfitosh moshën e pleqërisë. A, po, nuk jeni në pension pleqërie. Po pra, duhet të jesh 65 vjeç, duhet të jesh pension. Kemi dalë i dashur. Por 65 vjeç e përfiton kur jeni pension pleqërie. Në rastin tënd. Kuptoni dashur? Po. Kështu bra. Dhe 63 vjeç sot Dertili ka njerëz që vazhdojnë studimet, kështu që mos thuaj moshatar. në një fjalë kështu, kur do të vjen 65. Po, në kohën kur plotësohet mosha e pensionit të pleqërisë. Faleminderit dhe juve. Ditë mbar 7:45. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ju referohet Fanolit 50 ca. Alo, po, përshëndetje. Këtu kam një problem, jam në këtu në Durrës, po. Është blerë ta një tokë dhe është bërë rivlerësimi në 2010. Duhet të rivlerësohet prapë këtë tokë? Si të rivlerësohet, që të më thonë? Të aji 15% që ka të tapim... Shiko, pati një ligj pak, ja pak muaj më përpara, që... e ulte këtë vlerën e pagesës së tatimit mbi. E kupton? Ishte 3%. Kush ka aplikuar e ka përfituar, dhe ata që s'kan aplikuar, ajo kanë mbaruar si afat tani, nëse e shesin në kushtet e tjera do paguajnë 15% të vlerës. O, bërë ky 3% në vitin 2010-2011. Po të si është bërë në atë kohë 3%? Se dhja. Po në atë kohë dhe ai person. Po nëse e ke dokumentin e rivlerësimit, pse duhet ta bësh prapë? Më kupton? Po s'ka lidhje pra. Po që u bë ky rivlerësimi, personi që ishte iku. S'ka problem zotëri. Ja shtetit, edhe erdhi tani. Po, ka tani duhet të rivlerësohet prapë. Po jo, më pse duhet rivlerësuar, jo. Po ata e kanë futur domethënë të thonë që në atë vit ka qenë për shembull me 120, sot që ka 180. Nëse ka dokumentin zotëri që ka rivlerësuar, çfarë rivlerësimi do bësh? Kjo nuk ishte detyruar, kjo ishte një zgjedhje e qytetarëve dhe një lloj amnisti apo ndihme, po themi. Po. Që do të shmangeshin 15% dhe do paguanin 3%. Po, Klodi, ama. Ma kupton? Tani është ngritur çmimi i tokës, atëherë ka qenë 120. Po, edhe është bërë 200, thotë, ti do të paguash për 200. Po normale që do paguash për 200, po s'do paguash 15%, po do paguash 3%. Më kupton? Të kuptoj. Sepse edhe sikur të ishe futur në skemën e rivlerësimit para disa muajve, po? Prap 3% do të ishte. Më kupton, ti e ke 3%. Po e ajo është ajo për para. Po pra, po mjo vlera e pronës rritet çdo gjithmonë, e kupton? Do më thonë, zona kadastrale, X që e keni ju atje, nëse ka qënë 2 lek, në 2010, sot është bërë 7, po themi, ja? Edhe qa duhet të paguash tjetër? Do paguash 3% që mbi vlerën. Po mirë, në që se unë e ble një malë sot, nesër prapë duhet të... Po jo, më zotri, jo, nuk është kështu, nuk është detyrim ajo i nderuar dhe njerë. Do më thonë, 15% që apo 3% që është nëse ti e shetë më shumë nga sa është përsaktuar në të shmim. E kupton? Pra, nëse vlen 15.000 euro, po themi, dhe ti eshet 30.000 euro, do paguash 3% e 15 e shtesës.
E kupton? Faleminderit. Faleminderit. Jo, s'besoj. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit, lutem zaj. Un jam dalë pension, Klodi, do 2 muaj. Po. Po më ka thënë që nuk paguam këto mosh 10 vjet punë, do dhe 5 vjet. Po. Dhe nuk paguan më ata nesër. Jo, jo, paguhen. Kush? 70 vjeç. Jo, jo, kush thotë nuk paguan? Paguan zaj. Po. Sot sigurimet këtu në rregull. Jo, s'është vërtet. Jo, jo, s'është vërtet. Paguan ato. Ju jeni 61 vjeç, ha, e 2 muaj. Po. Po paguan. I vetmi kusht që është për ju që keni mbushur, po themi moshën për pension, është që s'mund paguani më shumë se sa derisa plotësohet 15 vite, po dhe 5 po i paguan patjetër. Po, po unë atë jam thamë nuk paguaj, kush më 70 vjeç, më thamë ha do të mash. Jo, jo. Çfarë punë bën personi që pyet atje? Po, sigurime shoqërore janë këtu në Tërrek. Po, po, shko te juristi i sigurimeve zonë. Po ku? Ai të jo, aty, në Tërrek. Nëse të sqarojnë mirë ata, mund të shkosh në Elbasan pastaj. Por që 5 vite ata të cilët, sepse ka një gjë, ja po themi sikur një person, burr apo grua ka minimumin e viteve, 15 vite. Dhe nga verifikimi i dosjes që bëhet te sigurime shoqërore, i bie që disa muaj ose një apo 2 vite për arsye të ndryshme ndoshta nuk llogariten. Çdo më thonë që do presë 70 vjeç tani personi që jo. Ai mund të paguajë pjesën e mbetur. Mirë, faleminderit juve. 4 vjet po nuk më faleminderit. E kuptova. Faleminderit juve zonë për telefonatën 7:49 i midrit fundit pjesës së dytë të programit dhe i themi mirëmëngjes telefonatës tjetër. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do të Klodi, më disë të tjerë ato thënë që kam kamionin tim. Keqëria është e keqe po lumtë shplakë. Duke të duar këto aksidente të ndryshme, ipin shumë moshere. Aksidentalisht e shumë të tjerë. Po, kam një mesazh për këtë brezin e ri. A mendojnë të asë një ditë të plakën, pëse nuk krijojnë familje? Qa kërkojnë të? Kërkojnë ato gradacilet e Tiranës, nuk i kapin të të këtë, kjo është e drejtë që... Këta kanë shtëpi, në provinzë e shplot, jam bërë për vila tre kate. Po edhe? Jemë të janë beqarë, vajzat rinë Tiranë, tokaj rëntonë për... Kjo është... Për vite po që janë për... Kjo është e drejtë gjithë secilit më i dashur. Po mesazh të krijojnë familje, pasuria më e madhe është fëmia. Kjo të unë këtë e dëgjoj edhe në premjet e emisioneve tuaja që kanë thënë që kërkojnë shtëpi, ne s'kemi shtëpi, prandaj nuk krijojnë familje. Ato gradacilet nuk janë për ata, janë për ata brezat që kanë 3, kanë 200 vjet trona të trashëguara nga të tjerë. Ata ata fillojnë jetën si ne të tjerë dhe kemi bërë kaq të bukur. Po këtë kishe po të thoshe. Okej, bukur. Faleminderit. Është drejtë secilit ajo, s'ka nevojë as për mesazh, as për nëse. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Klodi. Klodi jam. Klodi, do të fal, do të bëj një pyetje. Patjetër. Po. Kam ta një dhe glosë të tërë u lokë. Si të kishë oqë, e të dhe në vend, nuk ka një i të sakë. Ska le dhe papjetët ata, ja vjen bëjje. Sekondë, çfarë jeni si ja bëjje? Mëri ti ti bash çon në vend, ata nuk janë atë janë bllovej dhe jashtë janë bëu lok. E pa zor të vjen në vendi. Po ku ti çon thoni ju? Në një timor që çon ku çon në vend. Në një timor, ë? Në një timor çon një timot. Po ata zë një timë ja ata nuk ka. Çfarë moshë kanë ata? Ove, pja ku e gjallë 65 vjetë. Po si të qosh jeti morin gjallë vjetë, qa po thua tani? Po mi, ati ku që të ta plik, ku se s'ka e të qosh e ka budalash, ka një të bje ati budalash, pra për djallë jashu, ata me ndër të janë, qëtë bëbur, nuk ka frërë dotë, se nuk ka njëri të sakt, nuk ka në njëri... Ata janë njëzit e bashkëshorët e stënde? Po. Po bashkëshorët e jo dhe mirë është? Esh mirë burë, kam të në shpinu, jam kam e kala, ma i vend gjithë. Jam rregull vet. Super, super. Jam malist vet, jam malist, ata jam i prat blibesh. Në bashkje nuk kanë ne me shtëpi, nuk kanë. Po ku jetojnë? Ku jetojnë? Pjesë ka një çadër ti ka çuar se ka më të ka një motor djeli ka një mes timberat, ka dhënë një dhomë ajo aty. Ka një çelbë bor. Çatë. Edhe nuk kanë ne me. Po desh ti ne mos më desh, ju dini prap. Po jemi si ti ndihmojmë se si ti ndihmojmë se Po ti qështë atë pasë të heqet të plaku me në vendë, su të e plik, lenja të në shumë. Po duhem plëtsuar kushtet, pra, më kuptonin të ruar, pra ndaj nuk është ka që... Duhem plëtsuar kushtet, them, që dikush të shkoj atje.
30.000 lekë japën ata vetë sa po më kanë mbuksuar. Të butalli, të tenë qelbë. Po më mirë, okay. Ai lokë ai smi e farë, bën 2 vjet, ta nuk vjen fare vend. E kuptova. Edhe te më tonë tash, aty kurriku vjen. Zvjet fare që është. E bi aty nuk vet, ku jesh? Ku të mbytesh? Aty nuk e afrohesh fare. Ai smi, që nuk kanë fare. E marrë me mëtë. Falenderoj shumë i dashur për telefonatën, uroj që të rregullosë situatën. Ora është 7:53 minuta dhe pak kohë në dispozicion për fundimin e kësaj pjese të dytë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo? Po. Ule, ule zërin televizorit, ule ose të radios, të lutem. Zotë Klodi, jam i qytetar nga Elbasanit. Po. Ule zërin televizorit apo të radios, të lutem, edhe njëherë. Po, po, e ule. Ule, të lutem. Ju kam kontaktuar disa herë për problemin e Zaranikës. Po, e kemi dhënë atë ditë, se u bë shumë refren, të lutem, nderuar, se e di kush është problemi. Që nuk shkon në sinkron ajo që thuhet, ajo që denoncohet, ajo që publikohet me reagimin. Pra nëse tre elementet e parë shkon në sinkron me njëri tjetrin, çështja e reagimit është ose me vones, ose fare. Dakord? Dhe ky është problemi, dhe kur ta kuptojmë këtë, do të bindim dhe veten që kjo gjë nuk është me të thënë, por është me vullnet të atyre që ndrejtojnë bashkit, apo më shumë. Telefonata, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Sigurisht, mirë. Mirë shumë. Halo. Jo. Po. A shikon që jam manipulime është bëjmë ne këtë në Shqipëni, më Gjoti. Pse? Pse? Qëpër manipulime është? Ja, e për një shërë mëmë. Po, e pash. E për? Po. E zgërdi u e Meksikani. Po jo, e ke gabim? Jo, se kam fare gabim. Po, okej. Okay. Unë e kam pas gjithë monat e. Për herë kam pas e. Zdo moj poksi të shove. Ja, praj. E zgërdi u Meksikani edhe po, një zanë fitore të kotë. Po, i dashur, nuk është, nuk luan aty. Me gjithë respektin, sopoti me Elbasanin edhe, hajde se po bëjmë pazare. Çdo më thënë. Ti thuj, nuk mund flasë, thuj se e rati, atë thuj se. Nuk mund flasë unë? Me folë originalin, si burrë të flasë, aje të gjeneroj, aje të Meksikani. Po ndërruar, po kishë arbitrë në ndërkomtarë, aty mos i e të gjeneroj? Po ne qasë bëjmë. A ju bëjë gjak, a i Meksikani, sigi. Qasë kemi bënë e këtur Shqipni, qasë kemi bënë. Ore janë arbitrën ndërkomtarë, shdo më thënë tani, si që ka. Ore, po ajo ambasadori Amerikanë të ashtë. Si se është, përfajsuese e Amerikës. Ne atë e ka fut që vërë jam se. Do më thënë nga sporti fillove të militantizmi tani. Jo, ta. Po lare, tani të lutem. Gjithë të mirat i dashur. Gjithë të mirat. Nëse s'keti gjë për thënë, se e di kush është e bukura. Do më thënë ju nuk bindeni dhe me atë që është e dukshme. A? Edhe këtë thua pastaj e mundi Meksikan. Po si ndodh kjo dhe për çfarë arsye për shembull apo ashtu them unë thuaj. Ato janë ndeshje të rangut të lartë nderuar. Dakord? Dhe që monitorohen nga profesionistë shumë të mirë në rastin konkret të boksit. Dakord? Dhe janë vetëm ata që bëjnë vlerësimet. Ne e shohim nga jashtë, okay, mund të flasim emocionalisht. Por që kaq. Na pëlqen edhe kur protagonistët janë shqiptar, po arbitrat ishin shumë korrekt. Dhe s'kanë se si të falin në ndeshje të tilla. Shkojmë reklama, rikthehemi pas pak 23. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Po më fal nëse ke ndërmend të thuash vetëm alo. Mbyllë më mirë telefonin. Tani po të dëgjon. Po ha pra tani. Ndjes. Urdhro. Jam një banor i Shijakut. Po. Kam një problem me një parcel toke këtu. Kam me ligjin 8501 edhe me atë dyqetin që nisëm ne. Kam regjistruar edhe një hipotekë në 2008, kam certifikat me pronësit në 2 vjet kanë ato. Tani më bën një problem se un kam 3000 metra katror. Kur vete tek njësia bashkiake në Shijak aty tek tokë. Njësje bashkjake, më thonë që nuk të del 3.000 metra, në kompjuter në del 1.100 metra. Unë atë tokë e kam punuar, aktualisht e punoj, del që
Și un parc, încălțimea de unele taxe de care am pagat cu 3000 metri. Dar actualiști pe cele cam un asalt un sistem, un computer, un hard disk, un stand computer. Po, ti me çfarë ke? Si më se kam. Me çfarë ke bro, që thua e kam unë? Me çfarë vërteton që e ke ti? Po, akti marrë stokut në pronësi. Po. Ajo po prapo, duhet ta ishesh me certifikat pronësie pas aktit marrë stokut në pronësi. Certifikat pronësi se kam marrë prap të asaj parcele me 3000 metra. Kur, kur e ke marrë? Në 2008. Po shumë mirë, edhe joti është, edhe çfarë problemi ka tani? Po nuk më del sepse sot ai ti vërtet e ke kështu sot ai. Po si nuk të del ti e ke në certifikat, çdo më thon, kush të pengon tani? Po s'është rregull sot në këta të kur vetë bëni si bashkiake, as diku do ta kërkoj, sepse deri aty mund ta kem hapin në komunë. E kanë që është bërë një gabim, nuk e di si thjesht bën kjo, po kjo figuron, kjo ti siguron këtu 1100 metra me matje që bin ata në terren. Po më falë, përse i e futur kësaj procedure kur e ke certifikatën? Si ndodhi që shkove? Vajta për të do të investoj në të tokë të bine një objekt atje. A, e kuptova. Dhe të thanë që këtë një. Okej, dakor. E kuptova. Për qapje tele, dhe të shkjo për tele, hyri në kompjutra i zotria të prejtiri. E marvesh, tani, pjesa... I tash, si mund tash gjithë, më tha, do të gjesh marveshe me filan familje. Filan familje, komëshi janë me ne. Po ta nuk që dhe para të janë Itali, një qunë, një gotë, aji që e ka vdekur, janë të ti. Dhe që figuron, parcelet të figuron në emër të diku që ka vdekur, edhe e ka fëmijit. Dhe si mund të asgjith, nuk e di ku mund të drejtojnë, si mund të asgjith. Po pëse nuk shkoni të një noter njëri ndërruan? Vetëm për ta pyetur. Noterin vajtët e noteri unë. Noterin më sot lidhë me një topograf. Vajtët e një topograf, aji topografi si duke të shkë i zonës atyse. Më thot që do të azirë i shteti këta, thot, nuk e di, drejtoj gjukatës, thot. Kundodhet prona? Prona ndodhet në Shijak. Për ju, qëfar investimi do boni? Shtëpi? Desha ta interesova të bënja një ferma aty. A, e kuptova. Desha ta di një lejoj, së bëhe, sepse që me bërë... Shiko, do ma dërgosh pak certifikatën e pronsis të tokës që ke, do më thonë, aktualisht... Ta dërgoj unë, okay. Ma dërgo me foto në Instagram ose në Facebook në emrin Klodi Karaj. Në Facebook, eh? Okay. Në WhatsApp, në këtë numër apo? Jo në WhatsApp, jo, në WhatsApp kam numër personal, pusta jap dot. Në Facebook apo në Instagram, më kupton? Faleminderit. Me emrin Klodi Karaj. Faleminderit juve për telefonatën. Do të presim edhe telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Është larguar. Pak çaste, pak sekonda, pritje telefonatave të tjera në këtë pjesë të tretë të programit. Ora juaj për këtë të premte të datës 26 gusht 2022. Kemi edhe goxha kohë televizive në dispozicion. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo. E fundit, alo, përshëndetje. Okej. Okay. S'ka problem. Presim pak qaste. Alo. Për në Djamir. Po. Mi më gjesi. Po, e pojnë ligjin da mas me nalon me full. As ju si gazetar me një ju poplin që... Ike me telefonat tjetër. Okej, okay, mirë. Okej, okay, me që s'po na lejojnë të dëgjojmë. Popullin s'po të lejojnë edhe ty të flasër. Se, do më thënë, ka një gjë. Në momentin kur dikush thot për ditë një dëgjë, një dëgjë, edhe duke mos se pasur si problem, arrini një cak pastaj që i thua gazetarit, në rastin konkret që këta s'të lënë të flasë është ty, sa ne të flisni ju. Dakor? Dhe veproni. Do ishte Shqipëria ku e ku më mirë, se këmbi krevat, e di unë, dini të flisni ju, po. Kur bie fjala pastaj për gjërat e tjera, aty, e mbyllin gojem. Shko me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. E kisha përse i kur bie në Itali. Po. Pse nuk ike? Më mori kjo, e mora unë këtë doktore i shanisën këtë të kohësës, më sa me kire me kim këta, më shkoza se më sa presën se me rilachet këta. Po, ti llogarit e kohën se kur i meri laçë dhe ti do kthehesh apo jo, besoj. Ashtu më ka si ty në ajo. Po pra. Dhe të llogarit e shta muajnë që meri laçë, pa asaj të shkosh shta.
E pra, të njëtë njëtë, ashtu bëje. Okej. Okay. Më bërë një sjarim si ty, e da jo e shumë doktore se mire, për shëndese atë. Urime. A shumë. Gjithë mire, soj. Po se është logjike thjesht ajo, do më thonë, nëse e ke këtë frikë, meri laçet sot dhe llogarit e kohën pastaj të kthimit kur e ke dozën tjetër për të marrë ilaçet. Telefonata hyn mëngjes. Mëngjes Klodo. Urdhëroj mëngjes. Nuk e di pas se këto rrjete sociale një lajm për ata që tentojnë të shkojnë në Angli do dënohen me 4 vite burg. Po. Tani nuk e di a është kuadër thashë them apo jo, jo, s'ka lidhje është. Si gazetar, ti si gazetar që mund të kesh më shumë info. Janë shtrënguar goxha masat dhe kështu është thonë. Gjatë takime që kam pasur me autoritetet. Ç'është kjo më komunizëm jemi këtu më bëjë. Po ju s'ka lidhje. Si mund ndonosh ti mu 4 vjet burg? Kur ti nuk më ofron asi gjë, kyllë e shtetë në rini, nuk më ofron asi kush, unë të ndoj t'i për jetë mirë, qarë lidhje ka kjo me burgun, si mund dënohë dikush me burg për këtë gjë më më. Jam shumë indinjum për këtë gjë, vetëm të ankes kisha shqetsim më shduk shumë e pa vend, shumë e pa drejt, shumë nuk e di qatë tema. Okay. Nuk kërën asi kush dhe du me të fut në burg se i këti nga gjithën, du me të lanat me i. Jo, s'ka që... Nuk ka më fund. Po nuk është në ka që vjetë trash, aqë, mos e bëjmë sigur. Nuk është kështu. Po ta marrë në vjetë trash, a këshu i bira. Ti më si nga gjithën, ti rrivullë tu, se po deshe me i, unë do të fusë gada vjetë mena. A gu të që logike bëjrë. Qartë. Falemderit interuar, gjithë mirë dhe për juve, shkoj me telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Mëngjes. Desha, intereson për ta, a da japri në këto shpërblimet prapë qeveria? Shtonë që në shtator interuar, dhe i tani nuk ka zhjë konkrete, përveç se botimin në fletore zyrtare të fondit. Okej. Falemderit për një papës. Falemderit dhe juve. Për telefonatën, alo, për shëndetit telefonata tjetër. Është lagur. Mirë, në të presin vetëm pak momente, në drumat e kontakti që i keni edhe në ekran. Alo, për shëndetje. Alo. Po mirë, heshtje, okej. Okay. Si dhe në rëtil? Në 3 muaj, të më erë është. Se kuptoj fare, më shkruan dikush një mesazh se kuptoj fare, nejse. Shkojmë me telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Alo. Urdhroni. Alo, ule zëllin e televizorit, të lutem. Ule, më s'ki me rakë, për i dalë partijës. Për i dalë partijës, partijë mbaje për vete, vla, unë s'kam partijë. E më na dëgjoj pak të lutem. Po të dëgjoj me shumë vëmendje. A i Marku bokseri, pse se vëmbrem televizorit dhe si do ndeshja? Fitoj Marku televizorit se dha se nuk ishte të drejta televizive për të transmetuar. A nuk u kishte korrent? Jo, nuk ishte të drejta televizive, jo korrent. Po këta në umburë shumë, do të japim. Jo së thanë ata. Jo, nuk thanë ata do japim, thanë datën, po jo që do japim. Aty u treguan korrekt ata, nuk thanë do japim. Mi ti ju kërkoj falje atëre, Po, pa lek është. Po, mi, faleminderit shumë. Gjithë të mirat i nderuar, përshëndeset dhe unë për telefonatën. 8-10 minuta, 04-2344-720-069, 670-24, tani, do t'i shkosh pas avazit në nërtit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Do të pasëm e Klodin. Klodin, jam. Ule zëllin e televizorit, të lutem. Po, pa me rakë të ullur e kam plodin. Jo, se ke ullur, ule tani, të ullur. Kur ta ullësh, do të uash e kam ullur. Ja, qikoj, digjoj e. Okej, nuk e shodo tani, po e digjoj. Ta si digjoj se kemi. Po, urdhoni. Po. Kemi imi në këto shtëpi sociale. Jam po? Ja imi në këto shtëpi sociale. Po, e digjoj, po. Edhe kemi 90 vjet atje, edhe nuk e din si do bëjt puna, ta si. A do bëjnë tonat, a do paguajmë akoma me qira ose din fare. I ka bashkia. Që është e privatizimi, duhet të pysizoj, por në djenin tim ato nuk privatizohen. Të pak të në deri momenti që po flasim.
Po bëjnë në ditë, si do të më kështë, në pare, asë një apina shpi... Po jo, për ti kërë s'ka lidhja, nuk ju përse njëri, aty po. Si? Po kërë që është bërë skandali, vla, skandali, veti gjasht unë në një gazonjere. E kuptova. Në një gazonjere, veti gjasht. Si mund të rishë aty, me nuse, me dimët, me si mund të rishë aty? Po minë, nuse, dimët, po themi, s'ka muzi që t'ikin të jetojnë më vete. Ku të vjen? Tani? Ai që krijon familje mendon o zonjë tani si? Ku të vjen vlla? Pa punë, pa gjë, ku do vjen? Po dakor. I rrof të shkolla që bën shkollë. Çfarë shkolle ka bën? Të tëra. Ky ma mbarovi shkollën e Maltës. Atje. Po? Edhe tashi është ka bërë shkollën për veteran, ka bërë dhe për kështu. Çfarë shkolle? Ç'është shkolla e Maltës zonjë, se kuptoj? Është shkolla e Maltës malteze. A në Maltë? Maltës, ka qenë në Maltë. Në Korçë. A në Korçë? Po ç'është shkolla malteze? Është... Profesionale? Po, është kështu, gjimnazi. E kuptova, dhe që ka bërë tani kursin për berber? Bërë një kurs për berber, bërë dhe për indruali, për ashu, që regulojnë mobilet. Edhe asë ka punë asë. A i që regulojnë mobilet, s'u e hidraulik, zaj? E po, ofta që unë... A i që regulojnë këto... Mobilet, të bacionet e ujlave? Jo, mobilet. A, mobilet? Po, mirë, me dy profesionet, dy zanate, s'ka një punë? Po si të çan kokë njëri, zonë, merë një ambjet me qëra aty, një dhomë të vogël 2x2 dhe hap një berberane. Po ku të gjimë, vëlla, me një kim që jam unë me 120.000 lekë. Po zonë, po atërë, aji nuk do marë ambjet me qëra dhe s'do ketë fitim, do ketë vetëm nxjerrje. Merë një ambjet me qëra aty, një karrige, dy palë gëshorë, një makinë qese dhe ja. Vajtëm atje, vajtëm atje. Ku vajtë, zonë? Në Korçë që janë nga 120.000 lekë me qëra, po kërkon djali, po? Ku të gjejmë? O zonjë, edhe njëherë, diçka që merret me qira për një biznes? Po. Do thotë që ti do prodhosh të ardhurat nga një biznes. Po. Dakor? Po. Dhe ka shkuar 5000 lekë qethura. Po. Si ju? Ja, se di më. Nuk e di ju. Po si nuk e di, zonjë, pse duhet të kujdesen ju për këtë gjë? Si na tha dhe një burrë tashi, do vim tashi me 120.000 lekë. Po, shumë mirë, hape atë gjën edhe kaq. Ja, si rrof të shkolla. Po ju i rrof shkolla, zonje, ka aty, e kupton tani të më thënë, shikon berberet që janë plot në përdyqane dhe po bën lek të papartë, ti thua, s'ka punë djali. E ka punën djali, si nuk e ka? Qartë bëshu. Një ambient të vogël aty, sa për ta nisur si fillim, edhe kështu shkon ajo gjë. Faleminderit, zonje, faleminderit. O, mos u shqetësoni ju, që sot vetë djali. Mos rini aty 17 veta në një dhomë, kur e keni mundsinë, ose kurse keni dhe jeni pa këmbë, pa duar, dakord, i mirë kupton njerëzit, ose pa mundësit të tjera që e bëjnë pa mundur gjetën e një punë në kushte normale, apo edhe kur e gjenë e ka të vështirë ose të pa mundur fizikisht, okej, mirë kupton, po tani ti jesh më këmbë me duar dhe me dy zanate shumë të mira, më falë, edhe me shkollë malteze, që e the, më falë, po është e te për, të, për mua, duke parë nga jashtë, pastaj dini vetë ju. Telefonator, më mëngjesi. Mëngjes. Urdhëro. Klodi, të uroj për emisionin. Falenderit e dashur. Flas nga Durrësi. Po? Kjo 30.000 lekë që u dha këve familjarëve, vetëm për 3 muaj ishte, po ta shti këto çmime të ulën, kështu që na e hoqën këta. Se nuk po marim vesht. E hoqën në 3 muaj dhe e lanë, ta shti, sigur neve u bo milioner ma ato 30.000 lekë. Dini gjë kështu? Në shtator është thënë që do ketë një paketë të dyrzojnë, me gjitha të mbetet për të parë. Ndako? Gjithmonë gjëra tona ngelen për të parë. Turoj për emisionin, miru pash. Falinderit, falinderit juve. Në ditë të mbarë, shkoj me telefona tjetër, alo, për shëndetje. Të shëndetje, o Flori, o Pasha. Se nuk i plezenës ti. Klodi? E, s'më shenë televizor. Urdo, alo, për shëndetje, telefonata. Për shëndetje. Si e? Mirë. Më bëjë qefi. Kus jam on? Ti më duke se je... Nga Korça? Do, unë jam ajo që ti... Atë besme nga për ti. Po pëse ke aqë durim o Klod kur të marim telefon se ka... Unë kam gjenorën 7. Po, kështë disa e ke shardë anë ti, deri tani. Jo. Jo mua, jo, ata që në ndjekë. Jo, edhe ata. Hmm. Unë dhe ma vetëm për të përshëndetur, të dëgjoj që i zërin këtu të edhishi. Oju. Ha?
o kristal i nenës, o pasha i nenës. Faleminderit. Ja, so i nenës në një vatë. Po qatë të them, ja. Qatë do të dëgjosh ti për shumë? Po, ti bërin histje. Prendaj, po, shikon, qatë do të them, ja. Po shikon celularin. Po shikon celularin, ti sa flasë me njërës usojnë, por se me këtë do flasë tani. Ta si po flasë me nenën. Jo, po them, nuk kam me këtë flasë tjetër përveç se me qytetarët, me njërës në telefonse. Kush do më shkruaj? Mirë, prindrit janë duke më parë tani. Bashkëshorti është duke fjetur gjumë djalin, me këtë do flas tani. Po të keqen. E kupton, kështu që me njerëzit do flas, u kthej në një përgjigje. Po të keqen, je shumë i durushëm. Je shumë i durushëm. Okej. Okay. Të put nëna të përqafoj të kam shpirt. Faleminderit shumë. Ciao. Gjithë të mira. Shkoj me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Përshëndetje. Uroj gjithë të mira. Shumë faleminderit. Dhe zotit të ruajtë, sepse ke shumë mëndje dhe po zgjidh shumë probleme. Do të hanë me sy, kujdes. Ja, mo. Manë në gjithë gjithë, prit, manë në judë. Prit, a e paskam, e paskam. E kam me vërte. O, Klodi, po të zgjidhë, kjo puna ime në kënë vlorë. Cila po, ma kujdes, së mbaj më nga zërit, lutë një dashë. Po të ta, shore, që kanë edhe të inerte këtu, po që mëndje. A, e di, ka pjutur gazetari dhe i kanë dhe që do t'i lëvizin, në shpërkohësisht aty. Se arovat, nga zëri nuk ju mbaj mend, më mirë kuptoni për këtë gjë. Po Jora i dha lafin këtu më solli dhe çerti mua se më bllokojun, tash jam paraplegjik, po jam në debate me atë gjithtonin. Ne na kanë thënë që do të rregullohet. Tani ta shohim. Do rregullohet, po gënjejnë ata, po vajta 5 muaj, tani do të marrajr fara punë dhe jam 16 të krevat, you know. Okej, okay, do mbetemi në kontakte me gazetarin e tij, pa mirak. Po të vi gazetari o të filmoj se më thot ai bashkisë tani dërgon fotografit thot urgjent. Si fotografi? Vi gazetari, ama të keqja, ma dërgoj Klodi më ndihmo të keqja. Okej, do ta sjell. Faleminderit. Për telefonatën, megjithatë ne kemi marr garancinë, okej. Okay, po e quajmë të tillë që do të rregullohet. 04-2344-720-069-670-24. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Okej. Okay. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. E të betohem që sapo isha duke të kujtuar pak më herët, madje lexova edhe mesazhin se më ke lënë një porosi një herë. Po. E thash, "Ore, kam kthyer përgjigje, isha pak i bindur që të kisha kthyer përgjigje që do fillonte nga shtatori." Po e hapa. Aha. E hapa për kuriozitet, thash, ore, kam kthyer përgjigje se un kush po i kthej përgjigje tani, të lë ty pa përgjigje është skandal. Yeah. Dhe pashë të kisha kthyer. Po sigurt. Jo, s'ka dhe sigurt, mos më tolero. Ore, nuk ka dhe sigurt tani, po shi prap. Luma i që të njerë ty. Pa bo qemi. Arrofsh, faleminderit. Se e meriton. Faleminderit. Dhe që atë temë të dëshë, se mos të më kamon mali me takuje, për të takojmë i të ditë që të kesh koti. Pa tjetër, ka asë më shkojnë janë, dhe këshu që. Ta shirë që u gja në lu, mërë, lek për blejë këshu me shëtë gjarë s'kemi ne, se po dhe i vafër, usimin vafër, kemi rrat dhe akor gjithë, se po, jemi të vjedhur. I vjedhur kesh. Po, pra. Ta shirë me të rrasën që për i rinjesit nga jashtë po i kapin në Anglije, ka shu Anglije, i rratë parë në ka hynë gjynot me dhe, po në në histori. Sa ta po ikin, sepse ta që ikin, nuk po ikin nga qeti, po ikin nga në halli, dhe për në të këntit, unë më dojë, të potikan dhe potikan së të flasin, sepse potikan ka si të kresi dhe ka botonë në këtë vend. E drejtë. Se s'po ikin ato zatusit, që ka zotokët e tjerën, që dali protestojnë e shumimi, ka dhejtë protestojnë. Ato protestojnë, po ka zotë tokën e tjetëri. Qatë. E dimi se sa drejtë kanë ata, këto se e kanë vetë kurizun atë. E di. Kushtu dhe kushtu se është e pra, për nuk nësimi demokraci, ne jemi në anarshi, sepse i ka leju vetë ata që edhe flasin për njërës e tipotë. Për e një fajtorë që gjithë në politikë. Kush më shumë e kush më pak, pa tjetër. Njësoj janë bo. Nuk pysin ato më klotë për mua e për ty se po, ke pas tijet.
Ore, prandaj nuk dua të dëgjoj unë, prandaj nuk dua të dëgjoj njerëzit që të merren me ta. E kupton se e di që s'pyesin. Po ju po duhet të mirë, shumë dakord. Kjo është ideja. Nuk meriton, ta kam thonë. Po, po, po. Qofse ata vishën me bluzat të bardha, të malejo, ta kam thonë edhe tjetër, duhet veshin bluzat të zeza, kënisha të zeza, sa shu e kanë zemën, katran. Katran me boje kam. Unë me bluzat të bardhë jam, po si jam politika. Kuta pronë, do të ato të glotit të shirë. Po, lëre. Sepse do thush i po kam ik. Ora lum ai që kam ik ty valla. Faleminderit shumë. Edhe ai që kam ik ty tani se u bëm kështu tani. Jo, nuk ta bëj për ta kështu sepse bravo qoftë. Ke ndihmuar shumë njerëz brenda mundësive që ke. Po normal, po kemi ndihmuar, jo kam ndihmuar, kemi ndihmuar. Ja, mirë, okay. Bashkë me ty dhe të tjerët. I mrekullueshëm ti dhe ashtu. Kjo gjë shqetësuese ti dhe po bën po e shisha po ashtu thash, e po na dalin, do bën moral këto maskare. Maskare. Aman. Falë, unë di që për ti e mirë, po që nuk ashtu po. Jo, s'ka lidhje jon, në këtë lloj konteksti jemi okay me formatin. Unë zduroj dot ata që janë kështu, militant që regjistrojnë bisedën dhe thonë ja, folëm ne sot mirë për ty. Kta si duroj dot. E kupton? Sepse njeriu mbi të gjitha dhe mbi çdo gjë duhet të respektoj veten. Dakor? Dhe nuk duhet as të shitet, as të shitet, as të blihet. Momentin që bën këto, servilo si mund ta ketë kur e ka raportin të tillë me veten që shitet, blihet, përdhos imazhin, përdhos veten, e kupton? Si mund ta ketë raportin me tjerët pastaj? Dhe çfarë besueshmërie duhet t'i falësh? E kupton? Kta si duroj dotën dhe s'kam për të pasur ndonjë vend në program. Shumë drejt, shumë drejt. Të tjerët pastaj patjetër të duan për problemet që ashtu. Okej. Okay. Qëlloj që yni linja direkt, për mos të zjarë shumë, sepse nuk e një gjova zërin e mrekullushëm të Lertilit. Ja ko kemi. Regjera, e pak Lertilit, lutem. Please. Jo, jo vetë që është e bukur për është aktuale. E. Dhe për këtë. Prandaj është e bukur pra. Është aktuale dhe do të thonë imagjino kur shkënduk kjo këngë dhe akoma vazhdon dhe ne dhe populli jon dhe ne të gjithë përgjithësisht sepse personalisht me fjalë, qoftë armita ke, nuk do të normal. Normal, patjetër. Se i dha jetot vetëm një herë. Nuk është shjeta 1000 vjet. Jo. Edhe, se nuk zjatë jetë një jutë, sa zjatë jetë një jutë? Kur, sa, një javë, ajë, ka, jetë a jetë nga shpetë, sa... Po, bra. Unë, ka të shi, që patë një të rritë, Robi... Këto një jetër, po, bra. Ava si se është bërë shumë e vështirë tu, po duhet pun, ashtu si që... Duhet me punu që me menu që për të vini tonë, që mirë kesh, kjo është vini onë. Po pra, me gjitha të Robi plaket kur do vetë, thotë Nertili? E, shumë e bukurë, ja. Po të të dhe dakord, e shumë dakord, po pra, këngë me rejtis. E, po pa ti, po sigurisht, nese. Duhet të mbajmë dhe vete me optimizëm, ose? E, pa tjede, pa tjede. E, kupto, se duke me nduar për këta, harron të shke për para dhe t'ikën, bastaj. Mbetet pas. Gjithse si. Si gjithmonë juroj gjithë mirë. Të fala shumë. Paçi gjithmonë suksese, ma pusë shumë. Okej, faleminderit shumë. 8:25 minuta. Presim telefonatën e fundit për këtë pjesë, për pak shkon në 26 minuta. Dhe do është atë fundit. Telefonat për këtë pjesë të tretë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Klo të qie. Mirë shumë. Botë qiefje. Faleminderit. Kam një hallë në zonën e Lapragës. Po? Para një 5 viteve diçka e tillë, bashkia ka bërë ndërhyrje në infrastrukturë. Edhe ka marrë pjesë në tokën tënde. Po? Në 5 vite nuk ka akoma informacion për shpronësimin.
E ke dokumentin, e kishe me certifikat pronësie, se mos ndoshta nuk... E ke pasur me certifikat pronësie në momentin e... Po, po, certifikat pronësie. Dokumentin e kompensimit, e ke? Kam shku faktikisht tek zyra e bashkisë që merret me shpenzimin që është sektori Drinit, pagën aty më kanë pasur. Po, po, e di, aty janë ato, po? Okej. Edhe, jam interesu, do me thonë, i kam pyt, si ka mundësi që po vënohet e kështu. Po? Kam hyrë, kam pam, kam tregu faktikisht dhe me letra. Po ti s'ke një dokument të ndin? Po, i letër që më kanë dhënë këto, faktikisht. E ke atë? E ke? Ma njës pak të lutëm. Po, da njës të përgjigja është do më thonë që të thojnë për shpronësimet, funksionohet në mënyrë që duhet njësit kur të dali për të gjithë zonës, të përsa të janë marrë disa të familje. Po, ka galuar shumë kohë, apo jo? Po, ka 5 vite. E qartë. Ma nisë me fotot lutëm në Instagram ose në Facebook, në emri Klodi Karaj, që t'i javin gazetari. Do, okay. Në bashkë me numërin telefonit. Faleminderit juve për telefonatën, publicitet, këtë jemi pas pak në pjesën e 4 të fundit. Jemi rikthyer në studio dhe një pjesë kemi. Në 04-2344-720-069-670-24, ora 8:30. Alo, përshëndetje. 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 Klodi, si? Klodi, mirë shumë. Dëgjo tani. Urdhëro. Unë jam një qytetar nga Mallakastra. Mhm. Uh-huh. Dhe kam një certifikat pronësie, kam bërë një shit blerje nga një i afërmi im. Nga certifikata atje kalon në certifikatë time. Dhe kam bërë dy herë aplikime në hipotekën e firit. Me notere, me totera, kam paguar dy herë në 70.120. Po për çfarë ke paguar? Për çfarë? Për të hedhur na kam blerë tokë nga i boti, tjetër e kam blerë unë tokë. Po, dhe pse s'po hidhet në tokë në emrën tënd? Atje nuk të qas njerëj në hipotekë. Po s'ka pse të qas, po se nuk funksionon. Noteri 2-3 herë dhe nuk më jep njerëj përgjigje. Arsyeja, po cila është arsyeja se noteri duhet t'ia përgjigje zotrin? Në momentin që ti bën gjitha kontratat e shitblerjes të pronës me këtë gjithë dokumentet, ai u shkon kadastër dhe për maksimumin një javë bëhet ndërimi i emrit nga emri tënd. Të qas njerëj atje. Po pse duhet të qas njerëj zotri? Ku do shkosh? Ka marmalli? Nuk funksionon ashtu. Jo pra jo, edhe një herë. Aplikime online thotë ai, kam aplikuar 2 euro Klodin. Kur ke aplikuar? Me 140 te noteri. Po. Po pse ke aplikuar 2 herë pra? Kam aplikuar në hipotekore. Po pse? Pse 2 herë? Po ma kthyer një herë ata. Çfarë than? Mungojnë dokumenta ata. Po, tani herën e dytë kur ke aplikuar? Më erdhi mesazh që mungon, i plotsova. Herën e dytë kur Kur ke aplikuar për herë të dytë i nderuar? Kam 5 muaj. Çfarë thot noteri? Noteri thot nuk dëgjon. Po jo, ai duhet ta di zotri, s'ka lidhje, ose do kesh aty te noteri pastaj ose nuk e di unë se çfarë. Në emër të kujt është? Ai foli me ata të isha vetë. Po s'ka pse flet ajo është. Shikoj, ky ka nuk dim gjë. Ky lloj kalimi i nderuar është kalimi më procedura më e thjeshtë që mund bëhet në kuptimin e gjitha shërbimeve. Me plotit kisha vajtur 70 herë në firë. Me e marrë me mund. Në emër të kujtë është bërë aplikimi? Si e ke emërin? Sybita Ilanaj. Në cilën kadastër e ke bërë? Në eshë kadastër e firit. Okej. Okay. Sybita Ilanaj, ja? Sybita Ilanaj. Okej, okay. Faleminderit i dashur. Për telefonatën, po e shëndojmë, shkojmë e tjetërën, alo, për shëndetje. Mirë mëgjes. Për shëndetje, Klopi. Unë në fakt kam marrë edhe 2 vjet përpara. 2 vjet përpara? Nja 2 ditë. A 2 ditë ose 2 vjet? Si? Kush je? Jam ndërtimi. A e di se më ato të rezervuarve të Bovillës më thetë këto më radh. Sa mirë të kujtuar. Më kujtohet, më zë më kujtohet. Çdo bisedë që bëj me njerëz më kujtohet. Dëgjoj, Klopi. Unë të mora për një bisik që ne bëjmë me shoqet e mia dhe mua më vjen keq që shumë inxhinierë të vjetër që kanë projektuar. A do themi të njëjtën gjë që thanë ti pastaj? Okej. Okay. Jo, të njëjtën gjë. Jo, se kanë probleme, kanë probleme ata që duan thonë në një hall për veten e tyre, po nëse. Okej. S'ka problem, jo. Nuk i njeri, nuk i jep një çfarë? Një urdhër, një gjë që ti nderoj. Po janë projektuesit e fjerzës. Po janë paguar më dashur për atë gjë? Po janë paguar. Po pse si, pra? Këto këngëtarët që këndojnë artistët, nuk janë paguar? Po çfarë kanë më shumë se sa ju artistët dhe këngëtarët? Çfarë përfitimi? Po mirë,
pra të t'i bëj të japin një deri kombi, ta një deri janë projektuesët më të mirë të këtij kombi. Ju nuk e vënë dyshim. Nuk i përmend njerëj me gojë. Gjithë ata profesorat e mi që un kam pasur është janë kanë qenë vërtet gjeniale dhe se të bësh projektimet e këtyre hidrocentraleve që ne po shohim po ndriçohemi. Po. Nuk është është bërë në një tani njerëzit kanë kthyer shkëdëtirën në qytet banushëm siç është Dubai zonë tani ç'do të bëjmë për tani. Po, edhe për ata. Edhe për ata. Ata nderohen tek ata. Po si ti nderohen ose se sot ai inxhinieri i urës të Gjenovës. Po. Po, i nderohen. Kurse këta tonët hiç i kanë lënë harrezë. Mua vjen keq për edhe për gazetar siç është Rezar Xhaxhiu, se deri Rezar Xhaxhiu është një nga këta. Edhe nuk e përmendin ndonjëherë të bëjnë një emision që ti përmendin, ti kujtojnë se mirë ju vjen edhe familjarëve dhe edhe njerëzve të tjerë që i dëgjojnë. Klodi. Dakor, mos e dakor. Ju nuk më mërzite, po ideja është që nuk më lidhet, nuk më qëndron kjo gjë, e kupton? Të dëgjoj, jo, unë e bëj këtë që të dëgjojnë kush jam. Jo se ti do më ashtu po kush. Jo, unë kam respekt maksimal edhe për një që bën punën më të rëndomtë. Nuk ka lidhje, jo më për inxhinierët që po. Kështu që unë kanë pasur janë profesorët e mi. Dakor, po më bëhet lidhja se domethën heroi i popullit apo ku dëgjon çfarë thati unë deri i kombit janë është përcaktuar në ligj se si merret, e kupton? Po nejse, okay. Kanë bër tani ja edhe Lugeta Bozon që është deputete, unë kam pasur pedagoge. Po, shumë mirë. Më ka dhënë ashtu. Lulita Bozon po e nderojnë e po respektojnë, po i bëjnë po, kurse këta hiç shkretët. Janë tutë në dhe dhe asë kujton njeri se qa kanë bërë, qa kanë bërë për këtë dhe. Shumë respekt për ju zonjë, falenderit shumë për telefonatën e dashur, juroj ditë të mbarë dhe respekt për kontributin tuaj, të paguar. Telefonata mi mëgjesi. Aja, mi mëgjesi, Klodi. Përshëndetje. Përshëndetje dhe respekt e për juve. Falenderit. Jam për pensionin nga Pulqiza. Po? Rre 70 vjeç dhe kam kërkuar disa herë për kompensimin e energjisë elektrike, kam bën kancelari ato letrat i kam futur në postë, pa asnjë lloj përgjigje. Po kundrazi bile në mund mbajm kërrej 20.000 lekë nga pensioni. Pse? Përse unë e kërkoj këtë kamulje. Dhe nëse ju Klodi do keni mundësi se na kur keni aplikuar ju? Kemi aplikuar në Bulqisë. Kur? Po si dishe rrath një muje ca, ka një muje ca, kam pagu 5.000 në kancelëri. Për ju keni aplikuar për kompensim energjie, më the? Po, për kompensim energjie dhe për kim pensioni. Kam ca vite në toke dhe ato gjeologi dhe ato s'mi kanë vangë, dhe unë pse kërkoj, okay, këta nuk të presim edhe minimumi, të presim edhe minimumi 2 javë, zotri, dhe pasaj do pyesim ne, d'akord? Po mirë, këtë faleminderit. Edhe juve faleminderit. Kaloni mirë, 8:37 minuta ora, jemi drejt fundit programit. Për sot, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Klodi? Po, Klodi jam. Klodi? Urdhro. Të kam telefonuar disa herë. Për? E të problemin e transformatorit që u vas gabina. Po, edhe ne, sa herë na keni telefonuar, aq herë kemi për cilë. Të një një përgjigje keni marrë. Është thënë që është projekt për të regulluar me ardhjën e shtatorit, por të shojnë tani. Na i nga lënë gjitha shtator. Si provime. Klode, po. Kemi shumë energji dobet. E ti pra, ma ke thënë. Po. Ma ke thënë. Nëse në ndimën me një gazetar. E kam për cilë i dashur, më beso se nuk duaj që ti, shiko, se kam menduar ndo njërë. Ndoshta është legjitim dhe me të drejtë, mos besimi juaj, kur themi juaj se kam e ju, e kam në përgjithësi, por mos më detyroni që të publikoj çdo bisedë që bëj me autoritetet apo institucione për problemet tuaja, sepse do na humbas shumë kohë. Që të vërtetoj se kjo gjë bëhet. Më kupton? Dhe angazhimi jon për problemet tuaja nuk mungon. Mungesa e reagimit nuk lidhet me mungesën e përcjelljes së problemit nga ana jon. Më kupton? Po shpresojmë që të përmirësohet pak raporti i denoncimit problemeve me zgjidhje në kohë të tyre. Dakor? Po vuajm shumë për energjinë, e di ndaj dhe kam përcjell më shumë. Asë kryeriferi nuk punon. E di. Faleminderit shumë i dëruar. Ditë të mbarë për ty. Shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Flisni ju lutem. Përshëndetje, Rodi. Përshëndetje.
Të bëj një pyetje. Me pa tjetër. Shtu, këtë muaj në gusht, në thamë ta shokë kjo është rritur pensioni 3-2.6%, është e vërtet? 3% duke. 3%, po, është e vërtet? Po, kështu është, nuk është se kam verifikuar me thënë të drejtën, por që 3% është, edhe nëse nuk është reflektuar, do të ketë rritje, 3%. Po, është rritur këtë muaj, apo do marri muajnë tjetër? Muajnë tjetër, në dijenin time. Faleminderit për telefonatën. Okay, mirë. Pas programit. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Flisni, lutem. Alo, përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit. Patjetër, patjetër. Faleminderit. Faleminderit ju. Po, urdhoni. Do të desha të pyes. Mhm. Kam qenë invalide deri vjet në maj. Dhe po? Tani jam pension pleqërie. Nëse nuk e ul zërin televizorit, do pres telefonat tjetër. Tani, unë mund të bëj dokumentat e kyre taksave, do me thonë të ujë, të dritave në emrin tim? Nëse je invalide, po? Jo, kam dalë pension pleqërie. A, po, pa tjetër, po, mund t'i bësh, po. Sepse, me që jam invalide, unë aq let marë, o birë. Po, mund t'i bësh, pa tjetër, zonjë, nuk t'u pengon asgjë. Edhe një pytje tjetër, po? Gjallinë nësë. Po. A do marim gjithë 30.000 lekësh këtë, do me thonë mujnë tjetër? Është thonë që do ketë në shtator. Do ketë, falem derit. Është thonë, jo do ketë. Tirosh në nëse babës o djallë, se je i mrekullush. Falem derit, shumë, zonjë, për telefonatën. Gjithë mira dhe për ty, jemi 15 minutat e fundit, alo, për shëndetje. Mirë mëngjesi. Alo? Alo? Për shëndetje. Për shëndetje. Si jeni, Klodi? Mirë shumë. Unë jam një pensionist. Po? 21 vjeç. Mhm. Edhe një gjë është pak. Nuk po flas fare. E, urdo? Nuk po flisja, urdoni, flisni ju. Po, jam 70 vjeç, 71 vjeç jam pensionist. Po? Desha di për atë 50.000 lekë, që jam një përndjekur politik, trashëgimtar. Çoni dokumentin në sigurime shoqërore ndërruar. Shkolla ke siguri me shoqërore këtu në Rrëshen. Po. E më tha nuk imi në djeni për këtë punë. Okej, okay, faleminderit. Gjithsej ka dhënë përgjigje dhe ata. Shkojmë në telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Është dërguar 04-2344-720-069-670-24. Çdo person që disponon këtë, mund ta çojë te sigurimi shoqërore. Pastaj janë kushtet e tjera që vendosen nëse je pjesë apo jo e përfitimit të 5000 lekëshit të ri. Për këtë fakt. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhro. Klodi, me Klodin? Po, Klodian. Klodi, unë desha të pyes për diçka. Po. Unë kam shtëpi të trashëguar nga gjyshi dhe nga babai. Unë nuk kam ndonjë ligj që mos më i bë tapi. Mos i bëj. E pra, të desha me thamë, me pagu të lakë sa shtetit kodë, për unë e kam shumë vjeqare dhe banetën time, përvërësisht tokës, të tokët e okay. Të tjetër. Okej, problemi është që nesër kur të ta tjetër sos, ta shesës e tjerë, do të duhet certifikata. A, si njës ka për të shqit, asë në përvërë dhe arqën. Nuk duha me bërë pare... Ta gëzosh. Falim dhe, jam patriot e jo, kështu që në okay. Rëshnet, pala. Falim dhe shumë për telefonatën. Tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes nga Italia, klasë Rodrit. Nga Italia, ciao. Ciao, ciao, come stai? Bene, shuqyr, bene. Klodi, do të pyesja, faktikisht, disa sigurime vullnetare shoqërore. Kam paguar, ka qenë viti, ka dalë ligj 2001, nga 93-shi, dhe në 2003-shin kam paguar. Shumbukur. Rekupisë dhe veçar. Po, sa e kam djegur dhe në 2015. Po. Mi po tashi që bëhë, nuk i kam kontrolua fare, nuk di që është bërë. Unë tani nuk kam kohë që të vinë Shqipëri për kontrolua. Shqipë mund t'i bëjë këtë për të verifikuar që jam paguar, që jam paguar. Ti kontroloj unë, vla, që ke? Me gjithën? Po, pa tjetër. Do të nëjë dokument në gjithë, që do të... Së të besohë tani që do i kontroloj unë? Okay. Nuk të besohë, them? Jo. Po mirë, po i kontrolova do t'ja përgjigje, do marrësh telefon pasaj, thua që ky e mbajti fjalën? Edhe në kohën që po që se tashin nuk ka plafën për viteri, po gjithmonë që kse kam të bëjë gati 5-6 vjetë nuk kam marrë dhe parë të ligjit, do të marrë adhesën do të sjellë një paku me prosego. Jo, okej, me qësë është kështu s'po pyes fare? Falim dhe edhe lështesh. Jo, nësë është me këtë gjë që
Me që se do pyës, ti do silësh këtë, s'ka lidhje fare. I dashur, unë paguem për këtë punë. Faleminderit. Dakord, më lër pak numrin e telefonit të Nertili. Dakord? Okej. Okay. Faleminderit. Faleminderit. Nertili, marrin pak numrin zotëris dhe ne presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, unë. Përshëndetje, unë e pak zërin televizorit. A tjetë. Urdroni. Unë jam një personist nga Drobuvi. Po? Edhe në muajin mars në kanë thënë që të bëni një, sa kanë punuar me traktor me zinxhirun, nga viti 74 deri në 92. Po? Edhe në thënë që të bëni një se do shtojtë, të bëni një kërkesë do shtojtë pensioni. Po? Edhe në muajin prilë më shtua pensioni 24.000 lek. Shumë mirë. Pastaj i prejnë prapë. Vajtja të sigurim shëgjërore, vajtëm qa, veta. Qa kanë marë, edhe të prapametrë, do me zënë që kanë dalë në pension, se unë jam 70 vjeç tani, kanë marë për 5 vjetë prapametrë, edhe kanë marë dhe shtesin e pensionit. Po? E neve në thajnë që juve nuk e fitoni, është ligjë është për të gjithra, po për qa që kanë vitamina, kanë do me zënë brenda në sigurim shëgjërore njerës. Qa kanë? Mos kanë njerës, e kanë njerës brenda në tek, sigurim shëgjërore. E dhe u anëzorë në tireve, neve nuk në anëzorë. E, kuptova. Po, keni pyetur gjatë, do më thëmë, pasi u bë kjo, keni pyetur që përse ka ndodhur me një pjesë dhe me një pjesë tjetër? E, ma, më thamë mua që bëni një kërkesë, më shiko, shiko për vete, më thamë mua, nuk... Nuk është për të gjithë prajpje, okej. Okay, po, neve vajtëm qa vete atë kërkuam, do më thëmë, qa kanë marë, qa s'kanë marë. E, kuptova. Mirë ndërruar, me që se nuk është për gjithë atyre, okej. Okay. Mirë u kanë thënë, se cili për vete. Shkojmë me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Jemi në drejtë fundit, në ditë qka më pak se 10 minuta, alo, përshëndetje. Shëndetje. Urdro. Apo gradet, si flasë. Urdoni. Për doktor për mora para një dy javësh, dhe që të thejmë. E dimi ndërruar problemin. Po, do kandër me më dërgojnë një, po jemi sëmurë për beta kështu. Kështu thonë, po, tani të presim, a? Po mirë, të presim, po e kështu, ka, po bëjtë 5-6 muaj kështu e beta kështu. E kuptova. Për neurolog. E di, po s'ke mundësi të më në Korçë për shembull? Po, nuk shkyp do të për makinat njërë. Do të taksi, po taksi e ku në delë, unë nga që sa pare sa marë vetë janë fillë. Okay. Sa që kam fëmijë, po që janë vetë fillë i këshu që... Pra e qartë, E marrë vesh. Mirë, falemderit shumë për telefonatë ndërruar, t'jeni mirë, 8:26 minuta ora. Shkoj me tjetër telefonatë, alo, për shëndetje. Alo. Alo, mirë mëngjes. Alo. Alo, për shëndetje. Për shëndetje. Dhe shëtë lasë me Klodi. Klodi jam. O Klodi, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Jem një invalid dhe nga kombinati i grupit 4. Po? Kam bush moshën e pensione dhe kam kaluar në pension pleqëria se kam del me mirë pensionin. Shumë mirë. Por, këtë... Ndimen që jep bashkia 27.000 lekë, mund të marrë të një, apo ndalohet dhe? Ajo ndalohet? Ashtu. Po. Falimderit. Juve, falimderit. Kemi telefonat tjetër në rtil? Alo, për shëndetje. Mirë mëngjesi. Alo? Flisë një rutëm, se s'kemi ko. Alo, mirë mëngjes. Alo? Përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi? Po, Klodi jam. Si, jam një taksist. Po? Dhe të da vërë të televizorit. Mire bërë. Po, parë, parë, da. Jam ose male dhe me kanë të nërë të një 3 muaj ka të priti të rrugore. Po, po, po. Tani do bësh prapë kursi nga para? Jo, ma nuk e shpune kursit, pa e shpuna, më kanë të nërë shumë e burë. Sa? 8 të heqëra, 200.000 lekë, edhe 3 muaj të eqëru të e drejtimit. Ske që bënë nëse? Munda në gjimosh, pos? Me të më gjukatë? Me të më gjukatë, po? Jo, jo, s'ka shansë dhe mëtë. Se moshe madhe dhe jemi pa punë burë. Sa moshe madhe? Gjeshte e të vjetë. Po, bra.
Nuk kam në një... Po pse, çfarë shkeli bërë më burit dhe, ose ne, ju duhet jeni shembul për, për ne të rindë? Jo, ma për... Ja, ka qenë me 20, e kam... Tani, mos të ngellet hatri, shumë respekt për ju, por taksistët në Tiranë ecin në mënyrë më skandalozet mundshme. Më falë, për sinceritetin. Tani, edhe mund të ketë raste që nuk ka shumë, po ecin shumë keq, për mua. Ok, faleminderit dhe ju. Jo, vetëm në gjykatë, dashur. Faleminderit, mirë. Të lutem, se si jemi në kafe, dashur, jemi në televizion. Shkoj me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Alo. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Janë një zonjë nga Cerriku. Mhm. Edhe kam djalin invalid, kam që mujnë, që më fillin gushtë, si bëdo të letra djalit. Letra për çfarë? Për kempin, e kam që mujnë në autik. Po bëj letra dhe drëgoja, pra? Ja, kam dërgur të gjitha dhe më kërkon analizat e parvirme. Si analizat e parvirme? Po. Se kuptoj zonjë, si analizat e parvirme? Që i kam bërë kemi para 3 vjetë shumit. Po, dhe që fa ju këmë bëjë tani analiza, si para 3 vjetë? Ja, bërë tani ja qova dhe thotë dua ato para 3 vjetë shtot. Po ku i gjenë ato para 3 vjetësh? Mani ato thoshte fotokopjet, i gjeni ku të doni, dhe kam një mujë mu doqen letrat. Kam ku i gjej. Si bërë tani? Tani ju mu doqen letrat dhe thotë, shumë në kalonë. Që djema, mos ka diçka tjetër, zonë, se s'ka lidhje me këtë. Ku i keni bërë analizat para 2 viteve? Ati në Elbasani, se po, jemi në tërë. Po, duhet t'i ke në sistemat atë Elbasanit, ke pyetur? I kemi pyetur, nuk i gjejmë. Dhe këtu në Cerrik, në përqendra, i kemi pyetur, nuk i gjejmë. Po, mi, po, ka zgjidhje tani si bëhet në kushtet kur nuk i ke dhe i ke humbur? Çfarë thon? Çfarë thon? Ai thotë ti ke gjej ku të dush edhe po, në kal. Po, mi, pra nuk po i gjej tani si bëhet? Kemi vajtur kush e di se në Elbasan edhe na çon hik thotë gjej ku të dush thotë. Të përgjigjë nga ka zonë, doktori. Unë nuk e ditjet këshu, zoj, me gjitha të do pyës, d'akord? Mirë. Falenderoj ty për telefonatën ditë mbarë, shkoj me tjetër në ora 8:51 minuta, drejt fundit programit. Edhe për sot. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Flisni lutem, përshëndetje. Nuk do, mirë. E mbyllim dhe presim pak momente, derisa linjat jetë e hapur në 04-2344-720, në 069-670-24. Kemi? Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Çka? Ok. Tani e gjetëm. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Ua. Si? E mbili po? Aha? Nuk dëgjosh me shkëputje edhe ti. Si ishte? Në ndoshta. Alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam Dimitrov Sule nga Fier. Po. Më kam marrë nga dy herë Fier atë di. Po. I kam bërë në pak edhe në Fier. Në Fier kam një vitë dosja që nuk... Dosje për çfarë? Kam marrë vendim gjukata për shtimit, kam tenë që mëse nuk ka nevoj din nga zërë do pjusën. Po, ma kujtëse se mbajmë nga zëri, ndëruar, unë mbajmë në bisede që mund të kemë bërë me dikë, po jo nga zëri. Po, edhe, kam bërë gjyqin në Fier, gjyqtarja kam marrë vendim të procedojnë, të dresojnë dëmi ekonomike dhe procedojnë penalisë, kam një vitë qashtisë, kam marrë si përgjyje, dhe i kërkesa memoria, nuk të mbërgjyje. I kam bërë dhe bafkjarë zegjarë në pak,
asë një përgjigje dhe që ande, ne porrim të merë të unë me spirit, të tashtë të tavijë, të dërgojë nga të tata shikojë, të shjetojnë të uneve. Okej. Okay. Mirë, faleminderit. Nëse kemi shpejtësh për një telefonat fundit, okej, nëse jo. Alo, përshëndetje. Okej, nuk kemi. Faleminderit gjithëve që u bë pjesë e emisionit. Ne do të ndajemi këtu bashkë, ritakojmë sërish nesër, ndërsa në lajme sot në orë 11 nga unë dhe Nertili. Ciao.